Ideja për një reform të thellë në arsim që do të çonte në mbylljen e universiteteve në rrethe dhe riorganizimin me një universitet qendror në Tiranë me disa filiale në qytete ka sill dhe reagimin e sindikatës së punojësve të universiteteve të Shqipërisë. Kreu i kësaj sindikate Aleksandër Kovaçi ka sqaruar se shihet si e domosdoshme një ristrukturim i programeve të studimit të universiteteve në rrethe për shkak të rënies së numrit të studentëve nga viti në vit, por shprehet kundër mbylljes së këtyre institucioneve të arsimit të lartë në vend. Ne mbajmë qëndrimin që duhen ristrukturuar, e pranojmë që ka nevojë për ristrukturimin, e pranojmë që ka nevojë për ndryshim prioritetesh, në qoftë se universitetet e rrethëve mbyllen, atëherë në ato rrethe ka vdekje intelektualizmi. Pra Universiteti i Shkodrës mban gjallë elitën intelektuale të Shkodrës. Në qoftë se mbyllet universitetin, atëherë elita nuk ekziston atje. Sindikata e universiteteve në vend në një dalje publike për mediat ka kundërshtuar edhe vendimin e Këshillit të Ministrave për krijimin e institucioneve të arsimit të lartë publik të pavarur. Universitetet publike nuk kanë nevojë të ndryshojnë pozicionin e tyre juridik, sepse ata aktualisht nuk janë SHPK, pra nuk janë organizata fitimpruese si që janë privatet. Kjo lloj VKM-e do ishte vleshën për privatet, nëse ato duhet të kalojnë në fondacione, sepse ato mund të jenë SHPK aktualisht një pjesë prej tyre, edhe do ishte logjik të fusësh universitetet publike në këtë logjik kur ato nuk ndajnë fitim. Ajo është krejtësisht e gabuar. Ndërsa për sa i takon kërkesave të tyre për rritje page dhe rritje të financimit të kërkimit shkencor, nuk përjashton mundësinë e rinisjes së protestave në fillim të muajit janar.